Që nga ndryshimi i qeverisë, shteti ka grumbulluar rreth 70 milion euro borxh ndaj kompanive për kthim të TVSH-s, tregojnë të dhënat e drejtorisë të ardhurave publike në të cilat Televizioni 21 ka qasje. Në redaksin ton arritën shumë reagime nga kompanitë që pohojnë se dap me muaj u ka borxh për kthimin e TVSH-s. Shumat variojnë nga disa qindra deri në disa milion euro dhe vonesa është 4 deri në 6 apo edhe 8 muaj e në disa raste edhe nga disa vjet. Ata thonë se shteti po cënon drejt për drejt likuiditetin e kompanive me vonesë. Se ka vonesa, për Televizion 21 konfirmuan edhe nga lidhja odave të tregtisë. Информациите кои што ги добиваме од нашите членки покажуваат дека со повратот на ДДВ се доцни 3 до 4 месеци. Од доцното враќање на ДДВ особено се погодени извозните компании, затоа што тие во континуитет се во состојба да треба да повраќаат ДДВ. Тие може да бидат доведени во неликвидност, затоа што тоа што го заработуваат е помалку од 18% ДДВ колку што обично се плаќа за тоа што го наплатуваат. И многу е важно за да нивните бизнис операции се одвиваат во континуитет, навремено да се враќа ДДВ-то. Të dhënat e siguruara nga Televizioni 21 tregojnë se nga korriku i vitit të kaluar e deri në fund të vitit, në DAP janë pranuar kërkesa për kthim të TVSH-s në vlerë prej 292 milion eurove, ndërsa kompanive u janë kthyer 232 milion euro. Me fjalë të tjera, TVSH-ja e papaguar ndaj kompanive ishte gati 60 milion euro. Këtë vit janë 138 milion euro të papaguara, ndërsa 8 milion euro nuk janë kthyer, ose në total, nga korriku i vitit të kaluar e deri më tani, borxhi është mbi 68 milion euro. Drejtoresha e Drejtorisë të Ardhurave Publike, Elena Petrova, pohon se kthimet e TVSH-s paguhen rregullisht përveç rasteve kur kërkohen kontrolle shtesë. Ajo po ashtu thot se vitin e kaluar kanë kthyer kërkesa për kthim të TVSH-s që kanë qenë nga viti 2020 deri në vitin 2023. Значи од една даночна пријава до друга даночна пријава треба да помине еден месец. Да, еден календарски месец и тоа е постапувањето генерално. Но имаме случаи каде што вршиме подетални контроли, тоа се помал број на случаи, каде што навлегуваме и на проверки на повеќе даночни периоди, кои што можат да значат и неколку години, а тогаш времетраењето на контролата зависи од самиот даночен обврзник и од тоа колкав има обем е неговиот промет, колку документација треба да се разгледа. Petrova nuk specifikoi se sa kohë u duhen për kontrolle shtesë. Ajo thot se proceset i miratimit kanë ndryshuar dhe tani përfshin kontrolle të hollësishme dhe kontrolle të kryqëzuara të të dhënave. Kjo është për shkak të skandaleve tatimore që përfshin keqpërdorimin e kthimit të TVSH-s në periudhën e kaluar. Paratë e paguara në interes të kompanive për çdo ditë vonesë në kthimin e TVSH-s dyshohet se janë shumë më pak se paratë që parandalohen të rrjedhin nga buxheti përmes abuzimeve.